Përshëndetje bashkë në studio miqtë të dashur. Tani është koha për intervistën e parë në studio. Do të flasim për ditën e botërore të sigurisë që ka qenë javën e kaluar. E gjithashtu do të flasim edhe për një platformë të cilën e digjitale, të cilën e ka lansuar Keci. Është një platformë që mundson identifikimin e shtigjeve dhe rreziqeve potenciale dhe hartimin e strategjive potenciale për të përballur me to. Për gjitha këto detaje kemi me fol bashkë në studio me Burim Islamin, menaxher për siguri dhe shëndet. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirësardhët. Gjithashtu do të flasim edhe me Lulzim Krasniqin, zëdhënës në KEZ. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirësardhët. Mirësardhët. Si jeni fillimisht? Mirë, faleminderit. Ju si jeni? Mirë, faleminderit. Flasim pak mas pare, po filloj me ditën botërore të sigurisë. Qysh e gjeti Kosovën këtë ditë? Po, duke qenë se Keci është një kompani e cila kualifikohet, cilësohet si një kompani puna se cilës është me rrezik të lartë, për shkak se punëtorët e saj në bazë ditore kanë të bëjnë me energji elektrike. Keci ka ndërmarr me kohë hapa të nevojshëm për qetjen e mënyrave të evitimit të rreziqeve të mundshme që punëtorët mund të përballen me to në bazat ditore. Dhe në këtë kontekst është bërë një përparim jashtëzakonisht i madh prej kur Keci ka filluar së funksionuari në vitin 2013. Prej atëherë deri në vitin 2018 e trajnimet për punëtorët e Kecit, Keci ka zhvilluar në ambientet e punës, ndërkat që prej vitit 2018 e këndej, duke e parë si shumë të domosdoshme ndërtimin e një qendre të trajnimeve funksionale ku të gjithë punonjësit që natyra punës e tyre ka të bëjë me atë që thash, është ndërtuar pra kjo qendër ku bëhen trajnime të rregullta të punonjësve të Kecit në mënyrë që ata të aftësohen jo vetëm për sigurinë, shëndetin e mjedisin që i rrethon, por edhe të atë të kolegëve të tyre. Dhe në këtë kontekst, si që thash, është janë bërë përparime të mëdha, sepse Keci vazhdimisht ka bërë dhe bën investime të mëdha në pikësëpari blerjen e pajisjeve të duhura, veglave të nevojshme për mes të cilave ata operojnë në mënyrë që të ndihen të sigurt gjatë realizimit të punëve të tyre. Dhe përveç se ka qendrën e trajnimit, siç e thash, Keci si institucion është i licencuar edhe për trajnime, respektivisht kualifikime të tjerëve në tri kategori, siç janë specialist themelor në siguri dhe shëndet në punë, specialist i avancuar për siguri dhe shëndet në punë dhe ekspert i sigurisë dhe shëndetit në punë. Pra, për të pasur një ambient të sigurt pune, Keci në vazhdimsi ka bërë dhe bën organizim të trajnimeve të rregullta në mënyrë periodike të punëtorëve, në mënyrë që ata të aftësohen për sigurinë e tyre, shpërndan udhëzime të ndryshme, të cilat më pastaj përkthehen në praktikë në bazat ditore. Bën, si që thash, edhe blirjen e vazhdueshme të pajisjeve të duhura, moderne, që përkojnë me standarde ndërkombëtare për këtë kategori pune, dhe vepran kryekëput në implementimin e të gjitha këtyre dhe detajeve të tjera të shumta në përputhje pra me ligjin për siguri dhe shëndet në punë, i cili është në fuqi. Ajo që ka shumë e rëndësishme të përmendim është se falë këti përkushtimi të madhë të Kecit në mënyrë që të ketë një ambient të sigurt pune, statistikat të regojnë se prej viti 2017 deri më tash është bërë një përparim jashtëzakonisht i madhë në aspektin e rënjes numrit ose të përqindjes incidenteve dhe ose aksidenteve në punë. Dhe prej atëherë deri më tash rënja tyre ka është diku rreth 70%, që është një arritur goxha e madhe. Si e gjeti Kecin dita botërore, e cila u shënua më 28 prill, po e ka gjetë me lansimin ose vënjen në funksion të një platforme të re digjitale, të cilën ju sapo e përmendët, përmes të cilët bëhet
identifikimi në kohë i rreziqeve potenciale që mund të hasen ose të vërehen në një ambient pune, por edhe mënyrës identifikimit ose realizimit të një strategjie përmes së cilëve bëhet gjetet një mënyrë për tu përballur më shumë ato, për të cilën ndoshta zoti Islami do të mund të na flasë më shumë në vazhdim. Atëherë mundesh më na tregu më shumë detaje sa i përket kësaj platforme, çysh përdoret, çka ka të përfshirë në atë? Po, në vazhdimësi jemi marrë me shumë aktivitete që është thekse edhe lulëzimi, e njëra ndër to është ashtë edhe digitalizimi i proceseve të punës në mjësin për shëndet, sigurim, punë dhe mjedis, që jemi pjese një departamenti për cilësi, siguri dhe trajnime, që vazhdimisht jemi mundu që në gjdo vetë në ditën botërore të sigurisë dhe shëndetin punë, po edhe njavën e sigurisë që është në fund të muajit tetor, të sjellim aktivitetet të ndryshme, të tregojmë praktikat më të mira që bëhen në KEC, që ka të vetëm një qëllim, zero aksidente në vendin e punës, e që ne po mundohemi dhe besoj që shumë shpejt do të arrim këtë objektiv, ashtu që është theksej edhe lulëzimi që kemi mbi 70% rënje të aksidenteve në vendin e punës, po edhe njëkohësisht me këtë kontribuojmë edhe në vendisimin e palëve të treta ose komunitetit, në mënyrë që të shohen se cilat janë mënyrat më të mira të punës, mënyrat e sigurta të punës, dhe duke ardhur në përfundim që jemi edhe të certifikuar me ISO standardet për cilësi, për menaxhimin e mjedisit dhe menaxhimin për shëndet dhe siguri në punë, ka ardhur koha edhe të digitalizojmë proceset e punës përmes kësaj platforme, aplikacioni që është realizuar nga Njësia për Zhvillimin e Soverit, që pashtë është pjesë e KEC-it, janë kolegë tonë, bazum në nevojat tona që i kemi po gjatë analizave të ndryshme që bëhen gjatë vitit, kemi po që me platformën digitale ne reduktojmë letrën, përdorimin e letrës, dhe me këtë ndikojmë në mjedis, në një mos shumë madhe, sepse realizohen bi 5.000 inspektime nga Njësia jonë gjatë vitit, dhe kjo nuk kupton që ka një përdorim të mjaftushëm të letrës deri tash që shubohen në formën klasike, me listat kontrolit, dhe një proces që është të jetë të zgjatër. Pas kësaj është efikasitet në vendin e punës, dhe fundit është raportimi në kohë dhe marrën e masave parandaluse në kohë reale. Nuk kuptohet që zyrtarë tonë, që janë në gjitha regionet e Kosovës, ne i quajmë distriktet kryesore në regionet kryesore, atëherë këta bëjnë inspektimin e punëtorëve tonë dhe rreziqeve në teren, sikur se jemi të kjo edhe në pamjet, që një anë prej inspektimeve është realizu, dhe pas këtyre inspektimeve, ne marrëm informata reale nga tereni, nëse një punëtori mungon një pajisje, apo është e dëmtume, po pashtu edhe nëse një rrezik është prezent. Dhe pas këtij veprimi, analizohet gjendja në zyret qendrore, dhe mirën masa mandej në kohë reale brenda dite ose në ditën vijuese. Kjo është platforma që neve na ndihmon dhe ne kemi fillu prej muajit prill në fazën e testimit dhe besoj që nga muaji maj vetëm do të fillojmë përdorim deri tash. Okej, kanë me mujt me pas punëtor në për telefonat e tyre këtë platformë me downloadu? Platforma është vetëm për zyrtarët që inspektojnë punëtor, që t'i kryojnë aty në një ambient sa më i sigurt të punës. Na vazhdimisht jemi në teren të punëtorët tonë, t'jemi ofër tyre. Spari të ndëgjojmë hallet e tyre në aspekt të sigurisë dhe sigurisë shëndetin, punë dhe mjedisit, po pashtu edhe vazhdimisht të monitorojmë në përdorimin e pajisjeve personale mbrojtëse, në mënyrë që mos shkaktohet ndonjë aksident, lëndim, sepse kjo është edhe objektivi kryesor i kompanisë që truhet shëndeti sicilit punëtor. Po, realisht çdo punëtor e do një vend të sigurt në punë, edhe për këtë arsye edhe e keni bë këtë platformë që po ju uroj shumë sukses edhe punë të mbar. Gjithashtu mundem me folja edhe për një investim që është bë kohë të fundit nga KEC, që po bëhet një Malisheva.
Po në fakt, Keci ka filluar realizimin e njësër projektesh jo vetëm në Maleshiv, por në mbarë Kosovën. Mm-hmm. Janë diku rreth 250 projekte të cilat priten të implementohen përgjatë këtij viti. Dhe disa nga projektet e prej këtyre, po, është edhe, janë edhe disa projektet në Maleshiv, bëhet fjallë për rreth 30 sosh, të cilat tashme janë në implementim e sipër, jo vetëm në qytetin e Maleshivës, por edhe në rrëthin. Në fakt, Maleshiva ka qenë një sfid kohët të fundit, sa i përket furnizimit me energji elektrike për konsumatorit tanë atje, dhe jo për shkak të rjetit të shpërndarës atje, përgjegjës për të cilin është Keci, sepse rrjeti shpërndarës është relativisht i mirë, por për shkak të mungesës kapaciteteve transmitive të tensionit të lartë. Kjo nën kupton se Maleshiva furnizohet nga nën stacioni i Rahovecit, prej ku nuk përqohet sasi, thënë në mënyrën më të thjeshtë të mundshme, energji elektrike e mjaftueshme për t'i furnizuar konsumatorët tonë atje. Dhe krahas këtyre projekteve që i përmenda, që janë projekte të rjetit nën toksor ati ajror të tensionit të mesëm dhe ati të lartë, është projekti Kapital, i cili ka filluar javën e kaluar së implementuari, mbët fjalë për instalimin e një largë përquesi, e që po quhet super përquës, është një largë përquës i llojit të parë i cili po hynë në përdorim në jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon e Megjer, sepse nuk ka pasur më parë një rast të tillë që ai të vihet në funksion. Dhe punët kanë filluar, po shkojnë mbar dhe shpresojmë që rreth 2 muaj më së shumti ky largëpërqyes do të instalohet dhe me instalimin e tij do të konsumatorët tonë në Maleshiv do të kenë furnizim të qëndrueshëm me energji elektrike. Është një zgjidhje, si thua, emergjente, por se e mjaftueshme që ata të kenë furnizim të mjaftueshëm energji elektrike deri në instalimin e një nën stacioni të ri, i cili ndërtim është përgjegjësi e kostit, e që si pas parashikimeve do të ndodhë në vitin 2027. Janë zhvilluar takime nga menaxhmenti i Kecit me autoritetet komunale, u kemi shpjeguar edhe konsumatorëve tonë atje, kemi kërkuar mirë kuptimin e tyre, që gjatë këtyre ditëve, sa do të zgjasë instalimi i këtij largëpërqyesi, natyrisht se do të ketë ndërprerje të energjisë elektrike derisa të bëhet instalimi i këtij largëpërqyesi, por besojmë që me instalimin e tij gjithçka do të rregullohet dhe ata do të kenë furnizim të qëndrueshëm në mënyrë që dimrin që vjen të mos hynë siç kanë qenë. Sotër Krasniqi, zotër Islami, faleminderit shumë që ishe sot pjesë e shtatë gjithit. Nëse s'keni me shtu diçka për fund? Jo, faleminderit juve. Faleminderit shumë. Atëherë miqdashur.